Të nderuar shikues, mirë mbrëma, mirë se vini në edicion në kësaj të dielet të albumit të javës. Si zakonisht edhe sonte gjatë minutave në vazhdim, do ju risjellim para juve ngjarjet më interesante të javës së dytë të janarit. Na ndiqni, do kthehemi më njëherë pas reklamave. Supermarket Konsum me ofertë të re, çmime të reja për të gjithë artikujt. Artikujt të lloj-llojshëm me çmime super të voliçme deri më 15 janar, të gjitha në një vend në Supermarket Konsum. Makarona Divela 500 gram nga 43.37 denar. Pekabesko Vishla 200 gram 25 denar. Poli Mini 220 gram nga 65.59 denar. Alpin Kashkaval Dhensh 1 kg 539 denar. Suçu Kosove 500 gram 135 denar. Goro Çaj Kamilic nga 39.35 denar. Nutella 750 gram nga 290.269 denar. Pekabesko Pashtet Bule 7 denar. Diamant Mayonez 630 gram dhe të 6 denar. Në Konsum të gjithë mallrat janë të garantuara. Konsum ju ofron edhe artikuj të ndryshëm higjienik, detergjente, shampona të ndryshëm, pasta, shampona por ende mirëmbajtje dhe të tjera. Oferta është e vlefshme deri më 15 janar. Gjithçka në një vend, në Supermarket Konsum. Konsumo mirë dhe lirë. Besapes, merrni numrin tuaj vetëm për 250 denar dhe përfitoni 250 denar mbushje, 3 muaj falas brenda rrjetit Albafon dhe 73 minuta falas me të gjitha rrjetet. Fol pa kufi. Fol Shqip, Albafon. Në Tetov, Gostivar dhe Likov këtë vit pritet të jepet fund problemit me ujë të pishëm. Këto janë premtimet që i ceku si prioritet për vitin 2014, Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, Abdulhakim Ademi. Projekte të rëndësishme pritet të realizojnë gjatë të vitin nga Ministria Ekologjisë në vendbanimet shqiptare në Maqedoni. Këtë vit pritet të jepet fund epilogut me ujë të pishëm në Tetov, Gostivar e Likov, ndërsa përfundimisht edhe kanali i hapur në Haraçin, do gjejë zgjidhje adekuate. Këto janë të paktat premtimet dhe projekte që i ceku si prioritet për vitin 2014, Ministri i Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor Abdulhakim Ademi. Kohë më parë, Ministri i Ambientit Qetësor Ademi u takua dhe me kryetarin e komunës së Gostivarit në Vzatbejta. Gjatë takimit, Ademi tha se me kënaqësi jam në Gostivar pasi që janë siguruar mjetet për ndërtimin e stacionit filtrues për ujin e pishëm në Gostivar. Nga qershori i vitit 2014, besoj se ky projekt që ka filluar do përfundoj dhe Gostivarasi do të pinë ujë të pastër. Me kënaqësi njoftova kryetarin për sigurimin e mjeteve financiare për buxhetin e ardhshëm, për përfundimin e stacionit për filtrimin e ujit për pije këtu në Gostivar, pra për përfundimin e këtij objekti. Më janë siguruar mjetet në sasi prej 72 milion denar, që janë të mjaftueshme për përfundimin e projektit për filtrimin e ujit për pije këtu në Gostivar. Ky projekt pastaj do të vazhdojë ashtu siç jeni të njoftuar me financimin zviceran me 2.5 milion franga zvicerane, që në farmonire do të jetë edhe rrumbullaksim i gjithë projektit për furnizim me ujë për pije për qytetarët e komunës së Gostivarit. Ademi ka premtuar edhe ndërtimin e 80 hidrocentraleve të vogla në Maqedoni dhe se një numër i madh i tyre do të rregullohen edhe në rajonin e Pollokut. Edhe përfaqësimi i shqiptarëve në Ministrinë e Ekologjisë nuk është vetëm kuantitativ, por edhe kualitativ, tha Matej Ademi, duke theksuar se shqiptarët në këtë ministri janë udhëheqës sektorësh dhe këshilltar shtetror. Muslimanët në mbar botën sonte shënojnë ditën e lindjes së profetit Muhammed, ditë kjo që paraqet një ngjarje të madhe për tërë njerëzimin. Baza motivi në manifestimin dhe përkujtimin e ditëlindjes është respekti i traditës së personit, është përfitim nga sjelljet dhe veprimet e tij të bukura, madje është i tubimit, bashkimit dhe afrimit të njerëzve, i ndihmës dhe bamirësisë reciproke ndërmjet njerëzve. Muslimanët në fundjavë do të shënojnë ditën e lindjes së Muhammedit alayhiselam, ditë kjo që paraqet një ngjarje të madhe për tërë njerëzimin. Baza motivi në manifestimin dhe përkujtimin e ditëlindjes është respekti i traditës së personit të ditëlindjes, është përfitim nga sjelljet dhe veprimet e tij të bukura, madje është i tubimit, bashkimit dhe afrimit të njerëzve, i ndihmës dhe bamirësisë reciproke ndërmjet njerëzve. Për të parën herë, sipas burimeve më të besuara,
në mënyrë të organizuara dhe të përshtatshme. Ditëlindjen e profetit e ka manifestuar një sundues i Irakut, por pasi që dietarët e asaj kohe lejuan dhe konstatuan se është çështje e ligjshme. Më vonë, tradita e përkujtimit të ditëlindjes së profetit Muhammed me manifestime të ndryshme të mëdha filloi edhe në shtete dhe qytete të tjera islame, thot muftiu i Gostivali Shaqir Fetau, për të shtuar se lindja e Muhammedit alayhiselam paraqet pikë fillimin e pësimit të politeizmit, tiranëve dhe padrejtësisë, sikurse që paraqet edhe pikë fillimin e ngritjes së besimit monoteist për hapjes së drejtësisë dhe paqes. Ky shënim, si çdo vit, edhe këtë vit, do të bëhet në të gjithë botën, nga të gjithë popujt musliman, pa marë parasysh racën, kombin, vendin ku ata jetojnë, sepse Muhammedi a.s. është shtylla kryesore rreth të cilit rrotullohet e gjithë kultura islame, e gjithë edukata islame, i gjithë praktikimi i parimeve islame, sepse Muhammedi a.s. ka qenë i dërguar i Allahut, por në të njëjtën kohë ka qenë shpjeguesi më i plot i fjalës së Kur'anit famlar, aplikuesi, pra praktikuesi më i plot i parimeve të islamit, dhe ka qenë model se si duhet të praktikohet islami në jetën e përditshme. I pyetur për të komentuar zërat që thonë se ditëlindja e profetit nuk duhet të festohet, muftiu Fetau thotë se ata janë vetëm fjalë pa bazë, që vijnë nga grupe të caktuara njerëzish. Sipas muftiut Fetau, çdo punë që i sjell të mira bashkisë e nuk është kundër ndonjë dispozite të fesë, e as nuk është çështje porositur prej fesë, për njerëzimin është e mirëseardhur. Grupacione të vogla me qëllime të caktuar thonë se të përkujtosh ditëlindjen e Muhamedit alayhis salam është, i thonë, bidat, risi. Vetë Kurani famlart përkujton emra dhe personalitete në historinë e njerëzimit. Pra personalitetet e fuqishme që kanë lënë gjurma në historinë e njerëzimit, në veçantë të dërguarit e Allahut, me fjalë të veçanta, me ajete të veçanta përmenden në Kurani famlart, nga vetë madhëria e Allahut fuqi plot. Përkujtohet në Kur'an Ademi a.s. që ne të marim inspirim për jetës së ti. Përkujtohet Nuhi a.s. që të marim model dhe mësim nga i. Përkujtohet Ibrahimi, pejgamber të ndrishëm, Musaj, Isau a.s. Sikur të mos kishtë nevoj të përkujtohen dhe të mos duhet të përkujtohen, nuk do t'i kishte përkujtuar Allahu fuqi plot personalitetet që kanë lënë gjurma të pashlyera në historinë e njerëzimit. Bazuar në parimet e islamit, bazuar në historinë e islamit dhe muslimanve, ne mendojmë se bidat, risi, thurin ata njerëz të cilët e dëshirojnë të ndalojnë festimin dhe shënimin e ditëlindjes së Muhamedit alayhi salatu vesselam. Për të përkujtuar jetën dhe veprën e profetit Muhammed, tashmë tradicionalisht muftinia e Gostivarit organizon manifestime të ndryshme. Me këtë rast para gostivarasve do të prezantohet programi Begat Kulturor Fetar. Në territorin e muftinisë së Gostivarit është trasuar një traditë, themi, një veprimtari në për të gjithë xhamatet, pra në për të gjithë xhamit, ku në mënyrë të veçantë flitet për jetën e Muhammedit alayhis salam, për shembulltyrën e tij, veprimtarinë e tij si pejgamber i Allahut fuqi plot, për kontributin e tij që ka dhënë në rrjedhat e historisë së përgjithshme. Kështu që në çdo një xhami do të organizohen ligjërata, do të organizohen mevlude, lexim i Kur'anit famlar, po do të kjetë edhe tribunat të ndryshme, kështu që ne kemi lanë të lirë që të gjitha xhamit në mënyrë specifike, si pas specifikeve të tyre, të mundohen që ta shënojnë këtë ditë. Dërsa muftinia e bashkisë fetare islame në Gostivar, ditën e shtunë, në ora 1:30,
në xhamin e mahallës re, parashe një solemnitet ku në mënyrë publike do të shënohet kjo ditë, ku do të kemi program të veçantë, lexim të Kur'anit famlar, ligjërata e kështu me radhë. Duke uruar të gjithë muslimanët për ditën e shënuar, Mufti Shaqir Fetau ka ftuar të gjithë besimtarët, sidomos të rinë dhe të rejat, të ndjekin porosinë e Muhamedit alayhis salam dhe të kthehen mësimit, dijes dhe edukimit. Të nderuar shikues, në vazhdim ju ftoj të ndiqni një material të përgatitur nga kolegja Ria Tamiti, e cila ka përzgjedhur momentet më interesante nga emisioni debativ Zona e Debatit. Është gabim që shpresat të zvoglohen. Janë pranuar dy rekomandime në dy ditët e fundit, të cilat janë drejtuar Greqisë dhe të cilat i kërkojnë Greqisë që të zgjidhë çështjen e emrit. Greqia tani është më prezente edhe në Unionin Evropian. Të ishte diplomacia jonë më e mpret, kjo do të ishte një mundësi plotësuese për të insistuar që pala greke të shfrytëzojë pozitën e saj që të zhbllokojë procesin. Zhbllokimi i procesit nga ana e Greqisë nuk do të ishte diçka e humbur për Greqinë, për shkak se ekzistojnë edhe dy instanca të tjera që mund të bllokojnë antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian. U shpreh analisti i mirënjohur politik Albert Musliu. Është gabim të zvoglohen shpresat. Se ne duhet t'i shohim gjithë lëvizjet që ndodhin. Ne kemi pas dy rekomandime ditët e fundit, cilat i drejtohen Greqisë, edhe kërkojmë prej Greqisë që procesi zhbllokohet. Me vetë faktin Greqia që e udhëheq Unionin Evropian, që është e ka më vështirë dhe e ka prezidencën, është më prezente edhe është më sipërfaqe edhe në Unionin Evropian. E tash Unioni Evropian nuk është Union Ballkanik, është Union Evropian ku vlera demokratike, kompromisi janë ato lëvizjet kryesore të Unionit Evropian. Ashtu që për diplomacinë tonë të ishte pak më e mpreh, më e organizuar, kjo do të ishte një mundësi plotësuese për të insistu në palën greke, të shfrytëzojë prezidencën e Greqisë që të zhbllokohet procesi. I pyetur në lidhje me çështjen e kontestit të emrit dhe rolin e partive politike shqiptare në këtë kontest, i cili vendin ton po e preokupon me vite, Musliu është shprehur se pozita të cilën shqiptarët, posaçërisht partitë politike shqiptare, e kanë marrë në lidhje me këtë çështje dhe mos insistimi nga ana e tyre ka qenë i gabueshëm. Është bërë çështje motiveve fajin e partisë. Pushtet, edhe me gabimin e elitës politike shqiptare është leju që çështja e emrit të identifikohet me çështjen e identitetit kombëtar. Çështja e emrit Maqedonisë nuk ka të bëjë vetëm me identitetin e maqedonasve. Është emri i shtetit, edhe nëse është 60% pronë e maqedonëve, 20% është jo maqedonasve. Do të thotë nuk mund të identifikohen ato dy çështje. Do të bëhet fjalë për emër territori. Emër territori shqiptare gabimisht ne kemi insistuar për vite me radhë që shqiptarët mos lejojnë të identifikohet emri i shtetit me identitetin e një kombi, se ne nuk jemi as më pak, as më shumë shqiptar, pavarësisht se si quhet ky shtet. Ne si shqiptar bile kemi kaluat atë traum gjatë ish Jugosllavisë, ku gjithë kanë qenë slav, ne kemi qenë shqiptarë dhe s'kemi pas probleme identitetin tonë pavarësisht të emrit të shtetit. Jugosllav, jashtë vendit, po. Po, ama ne identitetin tonë nuk e kemi humbë. Ashtu që është naive të pranohen argumentet se emri i shtetit ndërhyn në identitetin një kombi ose një personi. Është çështje me cilën ti rritesh edhe zhvillohesh si person. Opozita është shumë më aktive në parlament se jashtë saj. Opozita duhet të jetë më aktive dhe më korrektive. Roli i opozitës është e potencimi i gabimeve të opozitës. Opozita nuk është aq aktive sa kërkohet prej saj të jetë dhe kjo duhet të ndodhë me qëllim të përmirësimit të jetës së qytetarëve. U shpreh Musliu. Opozita heshtën edhe është obligimi opozitës që t'i potencoj pjesë të atyre premtime të cilat partia në pushtet i ka dhënë. Edhe e dyta është obligimi qytetarëve. Kur kemi kampanja zgjedhore, në mënyrë pak ma analitike t'i shofim premtimet. A janë të mjaftushme, a janë mjaftushme, ne vetëm një moment të them. Partia Maqedonasë në pushtet premtoj në programën e saj se investimet e jashtme do të jenë 250 milion vitin e parë, 300 milion në ato janë investime minimale, ato janë investime që 20 biznesmen shqiptari bëjnë në nivel vjetor. Domethënë nuk janë investime të cilat duhet të jenë të pranueshme për qytetarët një kampanjë zgjedhore. Po në Maqedoni ato u pranuan, edhe qytetarët e votuan partinë. Domethënë nuk duhet vetëm premtimet që vjen aplosohen, si mund të jenë premtimet vogla ato. Po duhet kërkohet prej subjekteve politike shqiptare të japin premtime cilat do të vapërmirësojnë jetën, edhe pastaj të kërkojnë ato premtime ti plotësojnë.
Si pas Musliut, kontesti i emrit nuk është i vetmi probleme të cilin po balafaqohet Republika e Macedonisë. Shtetin po balafaqohet edhe me probleme tjera, të cilet nuk janë të pakta. Macedonia has të probleme të mëdha edhe me Bulgarët. Mirë po si pas Musliut, ata tregon më tolerant dhe më transparent si pala greke. Dhe në qoftë se Macedonia do që t'i bashkohet Unionit Europian, zgjidhja këtyre problemeve duhet të gjendet sa më shpejt të jetë mundur. Që më datë 4 janar, Ministria e Punës dhe Politikës Sociale në Maqedoni në bashkëpunim me qeverinë ka vendosur që mallrat e konfiskuara në doganat e Maqedonisë të shpërndahen për familjet në gjendje të vështirë ekonomike. Mallrat e konfiskuara në doganat e Maqedonisë në qytetin e Gostivarit për familjet e rrezikuara sociale kanë filluar të shpërndahen nga dita e martë. Që më datë 4 janar, Ministria e Punës dhe Politikës Sociale në Maqedoninë në bashkëpunim me qeverinë kanë vendosur që mallrat e konfiskuara në doganat e Maqedonisë të shpërndahen për familjet në gjendje të vështirë ekonomike. Bëhet fjalë për 72.000 copë mallra të shumëllojshëm, si veshmbathje, teknik të bardhë dhe lodra, të cilat ndahen për rreth 10.000 familje sociale, por që paraprakisht të njëjtit është dashur të aplikojnë në qendrat për punë sociale në qytetet e tyre. Shpërndarja e ndihmave ka filluar më datë 4 dhe do zgjas deri më 10 janar, njofton Mohamed Tahiri nga njësia rajonale e Ministrisë së Punës dhe Politikës Sociale në Gostivar. Mallrat e konfiskuara në doganat e Maqedonisë në qytetin e Gostivarit për familjet e rrezikuara sociale kanë filluar të shpërndahen nga dita e sotme. Pasi çdo vit, Ministria e Politikës Sociale me Ministrinë e Financave material në të konfiskuar në kofi, të cilët janë me brend të rrezikshëm, i shpërndahen për qendrat për punë sociale në tanë Maqedoninë, edhe ne si qendër për punë sociale në komunën e Gostivarit, pranuam një sasi bukur të mirë të ative teshave, edhe e bëm damjen familjeve më të rrezikuara, të ative familjeve që janë në aspektin social të rrezikut, janë më të ulta për të familjeve të tjera. Ajo është një numër i mirë i familjeve që umbulun me teshe, me patika, me pumba, me pantolone, me sende tjera për fëmijë që ka pru ministria për politikë sociale. Tahiri thotë që kjo praktik do vazhdoj edhe në të ardhmen për të zbutur sa do pak varfërinë këtyre qytetarve. Ministria zakonisht e bën këtë, sa që krumbullohet sasi e teshave ose veshmbathjeve, e bën e ndanë për në qendrat për punë sociale, ne kemi obligim të ndanë për familjet skamare. Mallrat e llojeve të ndryshme janë deponuar në lokacionet e qendrës ditore për fëmijë me nevoja të posaçme, nga aty më pastaj në mënyrë të organizuar, u janë shpërndar antarve nga familjet sociale të qytetit. Ndryshe, ky aksion i ndërmarrë nga anë e qeverisë ka për qëllim zbutjen e gjendjes së varfërisë për shumë familje në nevojë ekonomike në Maqedoni, praktik kjo që është zhvilluar edhe vitet e kaluara. Risi për këtë vit është se mallrat e ribrenduara si origjinale nuk janë asgjësuar, po janë shpërndar familjeve të rrezikuara sociale. Nga rrugët e ftohta në bankat shkollore, 8 fëmijë nga Gostivari me shansë të dytë për jetë më të mirë. Angazhimi punëtorëve social nga qendra për punë sociale e Gostivarit ka bërë që këta fëmijë në vend që të lypin çdo ditë, të mësojnë shkronja dhe numra si gjithë fëmijët e tjerë. Aksioni është realizuar në kuadër të projektit të Ministrisë për Punë dhe Politikë Sociale në periudhë nga muaj shtator dhjetor, të quajtur Fëmijë në Rrugë. Punëtorët social kanë punuar në teren me këta fëmijë, të cilët së bashku me prindërit e tyre i kanë bindur që ata të inkuadrojnë në procesin mësimor. Nga rruga në bankat shkollore, duart e Demirit, Sevdës dhe Semirës tani më 2 muaj me radhë nuk i zgjatën askujt për lëmosh, por mësojnë se si të shkruajnë. Këta 3 fëmijë të moshës 8, 10 dhe 11 vjet kanë filluar jetë të re. Në tetor ata kanë filluar të ndjekin procesin e rregullt mësimor në shkollën fillore në Mavrov. Gjatë javës ata qëndrojnë në internatin e atjeshëm të shkollës. Si duket një ditë nga shkolla, një ditë në jetën e re, flet Demiri. Uqi me i gramve sve. Da pishula me, da uqi me. Ima zjarinje, ima spalni za spinje, ima loksan, ima igra me tamu. E kënaqur nga risocializimi i fëmijëve është shprehur edhe nona e tyre Leila. Ajo shprehet falënderuese për mundësinë e dhënë fëmijëve të tyre dhe i gëzon faktit që fëmia e saj nuk do të përjetojnë jetën e rrugës si ajo. Ako ja sum siromashka e kiraste faka na siromashtia, može pa ti ja nešto ke pokažuva. Za mene je teško ja da ti kažuva. Ja sum 28 godišna. Na 5 deca majka sum. Јас ко водам на питање,
на секој ден си ја пружам ракат и моите деца, за мене е многу тешко. Некој имате пцуе, некој имате онадувате, турка. Тоа е значи најтежок живот. Risocializimi dhe kujdesi nda 8 fëmijëve nga rrugët e Gosivarit rjedh nga aksioni që kohë më parë realizoi qendra për punë sociale, nga që shprehen të kënaqur pasi janë bërë shkak që këta fëmijë më në fund të kthehen aty ku është dashur të jenë. Këtë projekt startira shot septembri do dekembri, 4 mesece, vo vremenski period 4 mesece, vo tekot na koj nije барафме кандидати, значи барафме, одевме низ градот, ги барафме тие деца. И тој проект беше многу успешен за нас. Многу убави работи се случија, бидејќи 8 деца беа вклучени во редовен школски систем. Фамијет со шпети ме ндимон авторитетове нга Чендра пър пун дhe политик социале до të паисен edhe ме чертификата të линѓес dhe документот të тjera персонале dhe të бëем пјес e барабар të шоќерис. Улја ндјешме температурave dhe ftoja e motin ndërmjet shumë problemeve të тjera bëhe qkak edhe për një shqecim tjetër shëndetësor, si kurse janë sëmundjet e zemrës. Mjeku kardiolog se Vajdin Mehmeti thot se ditët e ftohta të dimrit shoqërohen edhe me një vdekshmërim të lartë në radhët e njerëzve, të cilët kanë probleme shëndetësore të lidhura me zemrën. Ulja e ndjeshme temperaturave dhe ftohja e motit, ndërmjet shumë problemeve të tjera, bëhet shkak edhe për një shqetësim tjetër shëndetësor, si kurse janë smundjet e zemrës. Mjeku kardiolog Sebaedin Mehmeti thotë se ditët e ftohta të dimrit shoqëron edhe me një vdekshmëri më të lartë në radhët e njerëzve të cilët kanë probleme shëndetësore të lidhura me zemrën. Sipas tij, për çdo gradë Celsius të ulur, njerëzit që vuajnë nga sëmundjet e zemrës ekspozohen më shumë ndaj rrezikut të infarktit të miokardit. Sipas mjekut kardiolog, më të rrezikuarit janë të moshuarit, për vetë kushtet e tyre shëndetësore dhe imunitetin e rënje, por edhe sepse kjo moshë e tretë ka edhe më shumë gjasa të ketë vuajtur të paktën një herë për të mos thonë në mënyrë kronike të vazhdueshme, një sëmundje të lidhur me shëndetin e zemrës apo sëmundjet të tjera koronare. Po kështu të rrezikuar janë edhe ata të cilët vuajnë nga sëmundje të vjetra kronike, konsumatorët e pijeve alkoolike dhe ata të duhanit. Pacientët të cilët kanë sëmundje kronike të zemrës të kenë kujdes me gjitha këto ndryshime klimatike. Gjithashtu, pa marë parasysh të ftohtit, ato duhet përsëri të përmbajnë rekomandimeve dhe të ikin risk faktorëve. Dhe më thonë, pacientët të cilët kanë shtypje të lartë të gjakut, të kenë kujdes me terapinë e preferuar nga mjeku, ato që kanë yndyrën e gjak, gjithashtu, ato që kanë diabetin, gjithashtu, dhe gjitha risk faktorët të prevenojnë. Si pas profesor Mehmetit, në këto ditë të ftohta, është rëndësishme që të mos lini pasdore konsulata me mjekun kardiolog, për çdo problem që mund të keni sa do i vogël të jetë. Ndisni me kujdes e për pikëmëri këshillat e tij. Nëse jeni të detyruar të dilni jashtë shtëpisë, gjatë ditëve me temperatura të ulta, sigurohuni që të keni marrë masat e duhura, pra të jeni të veshur në mënyrën e duhur, për të ruajtur nxehtësinë e trupit. Bëni kujdes me dietën ushqimore, konsultoheni paraprakisht me mjekun tuaj kardiolog, i cili do t'ju rekomandoj sasitë e duhura të vlerave ushqimore, të cilat do t'ju ndihmojnë të kaloni një dimër me energjinë e duhur dhe pa e tepruar me yndyrnat e dëmshme. Në këto ditë të ftohta, mundohuni që të mos neglizhoni edhe disa ushtrime të thjeshta për të mbajtur organizmin në gjendje pune, që do të thotë se përmes aktivizimeve të thjeshta, ushtrime fizike, mund të ndihmoni trupin tuaj të fitojë nxehtësinë e duhur. Po kështu shmangeni stresin e tepërt dhe mundoheni të bëni orët e duhura të gjumit. Ato pacientë të cilët dihet se janë të smunë për zemrës dhe enëve të gjakut, duhet në këtë kohë të ikin ambienteve të hapura, dhe më thonë mos të dalin në të ftoht, të kenë kujdes me ushqimin, ushqimit të jetë i lehtë, të konsumojnë më pak yndyrna, më pak krypra, minimum më pak se 5 gram në ditë, dhe ushqimit të jetë ushqim mediteran si pas mundësisë. Të paktën duhet ato pacientë që të përmbajnë edhe rekomandimeve të mjeku, dhe më thonë
të kenë edhe lëvizje në aspekt të relaksimit psikofizik. Vdekjet e papritura të zemrës shumë shpesh ndodhin gjatë dimrit. Aktiviteti i rënduar, sidomos të personat që nuk merren vazhdimisht me aktivitete fizike, mund të jetë nxitës i problemeve të zemrës që mund të përfundojnë në mënyrë fatale. Prandaj personat me sëmundje të zemrës dhe ato që kanë rrezik të shtuar prej sëmundjeve kardiovaskulare, në ditët e ftohta duhet të bëjnë kujdes. Në prag të 17 janarit të vitit 2014, datë që përkon me 32 vjetorin e vrasjes së Jusuf Gërvallës, Kadri Zekës dhe Bardosh Gërvallës, në organizim të shoqërisë kulturore artistike Lulet e Malësisë, në Gostivar për të 9 vit me radhë do të mbahet manifestimi tradicional Flaka janarit 2014. Në një konferencë për mjetet e informimit, Këshilli Organizativ shpalosi agjendën dhe programin e manifestimit. Organizatorët e manifestimit Flaka e Janarit 2014 kanë mbajtur preskonferencë për media në ndrejtimin e kryetarit Luan Veliu, ku kanë shpalosur kalendarin e aktiviteteve të këtij manifestimi gjithkombëtar, që mbahet në Gostivar, në nderim të heronjve, dëshmorëve dhe martirëve të kombit. Kryetari Veliu ka thënë se funksionaliteti i Flakës së Janarit do të ruhet me çkim manifestim, ka krijuar një traditë në Gostivar dhe tashmë është bërë pjesë e identitetit kulturor të këtij qyteti. Ne si organizator gjatë gjithë tyre viteve, dhëtë është viti i edicioni i 9 me radhë dhe gjatë gjithë viteve jemi munduar që të kemi evokus të ndryshëm për hirë që gostivarasit të njoftohen me veprimtarët dhe bashk veprimtarët e Jusufit, Kadriut, Bardoshit dhe shumë të tjereve të mos i përmesim gjithë me radhë. Jemi munduar që pjesëmarrjen do të thotë të aktiviteteve të personave të ndryshojmë që mos të jenë të njëjtët figura. Kësaj radhe misafir që kanë konfirmuar dhe që do të evokojnë mbi punën dhe veprimtarinë e gjithë dëshmorëve kemi nga Kosova Emrush Gjemailin, Gafur Elshanin, nga Kërçova na vjen Fatmir Limani, nga Tetova vjen rektori i Universitetit të Tetovës zotri Vullnet Ameti. Përndryshe, Flaka Janarit 2014 do të hapet më 11 janar me homazhe tradicionale të varezat dhe lapidarët e dëshmorëve në kollare të Kërçovës dhe në poroj të Tetovës, për të vazhduar më pastaj në Gjilane Pej të Kosovës. Flaka Janarit do të vazhdojë më 16 janar me ekspozitën e artit pamor dhe Akademinë përkujtimore, që do të mbahet në Qendrën për Kulturë në Gostivar. Manifestimi mbahet më 16 janar në Qendrën për Kulturë në Gostivar. Pjesë e këti manifestimi do qëtë edhe një ekspozit e disa dokumenteve të shkruara, revistave, pamfletave të ndryshme të botuara, sidomos në periudhën e viteve 1980-2000, të cilet atëko kanë qenë pjesë e ilegales shqiptare dhe janë shpërndar në mënirë të fshehur. Flaka e Janarit paraqet një manifestim tradicional të shoqërisë kulturore artistike Lulet e Malësisë. Organizimi si vjetëm është i 9-ti me radhë dhe realizohet në shenjë përkujtimi për vdekjen e Jusuf e Bardosh Gërvallës, Kadri Zekës dhe martirëve të tjerë që u fliuan për lirinë Adheut, si Gjergj Kacriot Skënderbeu, Isa Buletini, Recep Mala, Nuhi Berisha, Afrim Zhitia, Fahri Fazliu, Zahir Pajaziti, Adem Jashari, Mujdin Aliu, Fehmi Ladrovci. Ky organizim përkujtimor si vjetëm mbështetet nga Komuna e Gostivar. Një delegacion nga Shoqëria Kulturore Artistike Lulet e Malësisë, u dhëshur nga kryetari Luan Veliu, në kuadrë të aktiviteteve të manifestimit Flaka Janarit, dje kanë vizituar varezat e dëshmorëve të Gostivarit dhe rrethinës, për të vjuar më pastaj me vizitat në varezat e dëshmorëve në kollar të Kërçovës dhe në poroj të Tetovës. Vizita dhe omazhet në varezat e dëshmorëve i paraprin manifestimit qendror Flaka Janarit, që do të mbahet në fund të javës së ardhshme në Gostivar. Detalet u sjell gazetari Abedin Bilalli, që ka qenë pjesë e delegacionit të homazheve. Një delegacion nga Shoqëria Kulturore Artistike Lulet e Malësisë u thequr nga kryetari Luan Veliu në kuadër të aktiviteteve të manifestimit Flaka e Janarit, që organizohen nga kjo shoqëri për 9 vite me radhë, kanë vizituar varezat e dëshmorëve të Gostivarit dhe rrethinës, për të vijuar më pastaj në vizitat në varezat e dëshmorëve në kollar të Kërçovës dhe në poroj të Tetovës.
Për dallim nga vitet e kaluara, delegacioni u nis nga qendra e qytetit, aty ku para 3 dekadave dëshmori Xhemil Islami nga fshati Raven, në muret e shtëpisë së mallrave, shënoi parullën Kosova Republik, pas çka pësoi përgjigja çnjerëzore e shtetit ndaj tij dhe bashkëveprimtarëve të tij, tha kryetari i shoqërisë kulturore artistike Lulët e Malcis, Luan Veliu. E qëllimi i nisjes tonë nga qendra për Gostivar është për vetme në arsye, pasi këtu pas nesh qëndron shtëpia e mallrave, të cilën në atë kohë thirreshte në Gostivar dhe që u mbush me parullat Kosova Republik nga dora e vet dëshmorit tani Xhemil Islamit. Këto ishin vite të heshme 82-86. Nga këtu do të nisemi dhe do të vizitojmë të gjithë varezat e dëshmorëve të komunës Gostivarit, duke filluar në Raven të Xhemil Islami, të varezat e qytetit, aty ku pushon edhe Sefer Selimi, për cilin duhet të cekim se jemi në prag të 46 vjetorit të vdekjes së tij, për të vazhduar në Sërmnov, në Forin, në Negotin, në Kërçov dhe për të kthyer në Tetov tek Mujdin Aliu. Delegacioni u thequr nga kryetari i Shoqërisë Kulturore Artistike Lulët e Malcis, Luan Veliu, ka bërë homazhe dhe në varezat e dëshmorve, Sefer Selimi, Valdeta Fejzullaj Ali, Selim Arslani, Gjezair Miftari, në Sërmnov të dëshmorët Ismail Mehmedi, Naser Veliu, Avni Elmazi, në fshatin Lapushnik të Baftir Jakupi dhe Nazmi Saliu, të His Fazliu në Banjic, Naser Ademi në Gotin dhe Milaim Dauti në Dobërdol, në Forin të Shpent Isejnje, Raven të Xhemil Islami dhe Imërgjat Islami, në Kollare të Kërçovës të Busti Jusufit dhe Bardhosh Gërvallës dhe Kadrizekës dhe të Vari Beqir Limanit. Delegacioni nga Gostivari në Kërçovë është pritur nga veprimtar të çështje shqiptare për të cilët për kujtimi i sotëm kishte ngjallë një emocion të veçantë. Është emocion, prandaj edhe ne jemi këtu për t'i pritur ata të cilët vinë për të na nderuar njëkohësisht edhe ne do të jemi dhe do të vizitojmë Gostivarin për të nderuar dhe për të lidhur këtë, për të krijuar këtë lidhshmëri të manifestimeve, të kujtimeve të gjithë rënve, sepse dhimbja është e përbashkët, pavarësisht dëshmorët janë dëshmorë, ato nuk njefin kufi dhe regjione. Homazhet e ditës së sotme në varezat e dëshmorëve të kombit janë përmbyllur te busti i Mujdin Aliut në Poroj të Tetovës, për të vazhduar nesër me homazhet në Prizren, Pej dhe Gjakov të Kosovës. Vizita dhe homazhet në varezat e dëshmorëve i paraprin manifestimit qendror Flaka e Janarit, që do të mbahet në fund të javës së ardhshme në Gostivar, respektivisht më 16 janar në orën 19:00 në Qendrën për Kulturë në Gostivar. Gjatë vitit të kaluar në regionin më të gjerë të Pëllogut ka ndodhur gjithsej 331 aksidente trafiku, apo 34 aksidente më pak në krahasim me vitin para prak. Në këta aksidente rrugore jetën e kanë humbur 5 persona, apo duke marrë parasysh statistikat e bëra nga stacioni policor, këtë vit është evidentuar një rast fatal më pak në krahasim me vitin e kaluar. E në ndërkohë, një aksident komunikacioni ka ndodhur dje në orët e para të mëngjesit në rrugën e re të posa hapur në Gostivar. Fatmirësisht, përveç dëmit material nuk është evidentuar asnjë dëmtim tek drejtuesit të automjeteve. Në aksident ishin përfshirë një veturë tipit Golf dhe një Tiko, që të dyja me regjistrim të Gostivarit. Aksidenti i dieshëm duhet të jetë alarmi ndërhyrjes së ekspertëve të komunikacionit për gjetje një zgjidhje në këtë udhkryq që lidh shumë vendbanime të Gostivarit me spitalin, pasi vozitës të pandërgjeshëm çdo ditë më shumë rrezikojnë lëvizjen e lirë të automjeteve dhe të këmbësorëve. Në hapësirat e shkollës fillore të fshatit Qegran, shoqëria kulturore artistike e Jasani vazhdon me përgatitjet e saj të rregullta. Pas një viti të suksesshëm valltar të kësaj shoqërie, shfrytëzojnë nga koha e lirë tyre për të mësuar valle të reja, të cilët, siç thon ata, do t'u ndihmojnë që folklorin e pasur shqiptar ta prezantojnë para publikut në mënyrë më të mirë të mundshme. Arjeta Miti ka qenë dje në Qegran. Në hapësirat e shkollës fillore të fshatit Qegran, shoqëria kulturore artistike Jahi Hasani vazhdon me përgatitjet e saj të rregullta. Pas një viti të suksesshëm valltarët e kësaj shoqërie shfrytëzojnë nga koha e lirë e tyre për të mësuar valle të reja, të siç thon ata do t'ju ndihmojnë që folklorin e pasur shqiptar ta prezantojnë para publikut në mënyrë më të mirë të mundshme.
Me mbarimin e vitit 2013 si vit më i suksesshëm i shoqërisë kulturore artistike Jahia Sani Çegran, ne e kemi filluar këtë vit, pra vitin 2014, me disa plane për të arritur edhe më të qeme suksese më të mëdha. Sot pra kemi ardhur këtu për të filluar me koreografi të reja, me valet të reja, me të cilët do të prezentojmë shoqërinë tonë, Kostivarin dhe të gjithë Maqedoninë në sferën ndërkombëtare. Pra kemi ftesa të ndryshme nga Franca, Portugalia, Turqia e të tjerë. Por mbi të gjitha manifestimi për 40 vjetorin e kësaj shoqërie do të jetë pra epiqendra jonë për këtë vit. Kemi filluar edhe këtë vit artistik me koreografi të re nga profesor Dilaver Kryeziu. Me ndojmë të punojmë intenzivisht që të mund të vinë sa më mirë të përfaqësojmë shqiptarët në vendet tjera. Ajo që shoqërinë kulturore artistike e Hasani e bën më të suksesshme është ndihma që vjen nga njerëzit profesionistë, siç është njëri prej koreografëve më të njohur shqiptar, Dilaver Kryeziu. Ai thotë se ndihet krenar që punon me shoqërinë kulturore e Hasani, shoqëri kjo nëpërmjet të cilës kultura shqiptare i prezentohet gjithë Ballkanit. Siç ato e pa entuziazmin e tyre, ato e pa nevojën që ka nevojë çdo cep i banimit të shkuar me shqiptar që të avancohet kultura jon, e sidomos kur është tash për Çegrarin, që Çegrarin një vet për ka motivi valzimit, se keni dasë për tjerë zakonisht më dhatë që ka rëndësi të madhe, që i bëni me një peshë të madhe. Vendosa, kom vendosë që jo më hera e, nuk është viti parë, kjo është viti 4 që përvej me radhë, janë avancu ja zakonisht shumë, kanë marrë pjesë për shumë festivale, kanë lënë edhe për shtypjet mira, kanë marrë edhe mirë njojë, kanë marrë diploma. Andaj kom vendosë që tash të filloj me një valë 3, një valë që du tjetë dikun një 5 minuta që e motive të juve të dasë për juve. Edhe viti 2014 do të jetë viti angazhimeve maksimale të shoqërisë nga Çegrani. Përveç prezentimeve brenda vendit, Jahia Sani si vjet do të prezentohet edhe në Francë, Turqi dhe Portugali. Viti i ri u ka sjell fat 110 gostivarasve, të cilët paraprakisht ishin bërë pjesë e lojës përblyese të organizuar nga Marketet Montenegro dhe Industria Ushqimore Maestro. Tregja e kuponëve fituese është bërë gjatë një ceremonie rasti të organizuar në Marketin e Ri të Montenegros. Viti i ri u ka sjell fat 110 gostivarasve, të cilët paraprakisht ishin bërë pjesë e lojës përblyese të organizuar nga Marketet Montenegro dhe Industrisë Ushqimore Maestro. Tregja e kuponëve fituese është bërë gjatë një ceremonie rasti të organizuar në Marketin e Ri të Montenegros. Pjesë e lojës ishin bërë mbi 10.000 kupon, të cilët blerësit i kishin marrë në arkat e tre marketeve të Montenegros. Shpërblimi më me vlerë, një kuzhinë italiane prodhuesi Taran i ka takuar gostivaraset Budim Kavramovska. Shpërblimin e dytë, një lavatrice, e ka fituar Daniel Angelkovic nga vendbanimi Tullana. Maqina për larje në shkashkuar tek Abaz Gashi. Furës re elektrike do t'i gëzohet familja e Dejan Srbinovski nga gostivari. Me fat ka qenë edhe Feki Ismaili nga banjica e poshme, që ka fituar një aspirator. Aparati mikrovalës i ka takuar Indir Fezës nga gostivari. Nga një toster elektrik kanë fituar edhe Marjan Gjorgjeski, Djarta Kurtali, Emili Radiceska, Martina Jančevska dhe Maksima Damovski. Organizatorët e lojës përblyese nga Marketet e Montenegros dhe Kompanisë Maestro ftojnë të gjithë fituesit e shpërblimeve në bazë të një dokumenti identifikimi të dielën ora 12 të paraqiten në Marketin e Ri të Montenegros në afërsi të ish fabrikës gjitoshar dhe t'i marrin shpërblimet. Ndërkaq, konsumatorët e tjerë të cilët kanë qenë pjesë e lojës përblyese në adresën sociale të Montenegros mund të kontrollojnë nëse janë fitues të ndonjërs nga 100 bluzat e kompanisë Maestro. Udhëhecit e marketeve Montenegro dhe kompanisë Maestro, duke falënderuar konsumatorët për besimin dhe pjesëmarrjen në lojën shpërblyese, kanë bërë të ditur se për të ardhmen planifikojnë të organizojnë një lojë më të begat shpërblyese. Të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për edicionin e kësaj jave të albumit. Do të takohemi sërish në edicionin e radhës. Deri atëherë, mirupafshim.